Në një kohë kur autoritetet amerikane pritet të nisin një gjyqin dhe ishe prori të kundër zbulimit në zyrën e FBI-s në New York me Gonigal dhe përfshirja e kryeministrit e Dirama, këshiltarve apo të njohurve të ti në skema pagesa shtë paliqme, ka cënuar jo pak imajin e Shqipëris. Në një artikull të ti për skandalin me Gonigal, Heri Bajraktari, themelues dhe ish botu e si gazetës i Liria, tekson se Shqipëria po goditet fort për shkak të korupcionit për para opinionit Amerikan, në një kohë kur vendi ka nevoj për reklam të mirë, për investime nga jashtë, për përkrahje, për qështjen e Kosovës e të tjera. Si pasi procesi gjysor për ish zyrtarin e lartë të FBIs, të regon se sistemi i drejtësis në Shëba funksionon, ndryshën në nga sa ndodhë në Shqipëri. U krye një jetim dhe një njëriu me shumë lidhje dhe gjukata do të vendosë nësë është fajtor. I takon të një drejtsis shqiptare të qërsoj nga pikpami e ligjit shqiptarë nëse zyrtarët dhe qytetarët e Shqipëris janë përzirë në korupcion dhe kanë shkelu ligjin. Si pas bajrë aktarit, pagesa dhej në 225.000 dolar për ishtë zyrtari në FBIS nga miqë të Kryeministrit Rama, janë fakte që vinë vinere keqje dhe që mund të vërë në diskutim raportet politike të Ramës me Amerikan. Tani është rasti për të aprovuar këtë. Hetojë një edhi Ramën dhe siguroju që nuk ka shkeli ligjin nga e Shqipërisë, si po dhe shëba nga në esaj. Për ndryshe populli do të hum besimin të institucionet ende pëmbaruar mirë reforma në drejtësi. Teksa në padit ndaj me goni këllë shkrua ndër të tjera bajraktari, citohen dy persona A dhe B, një brejtyre këshjeltari kërë ministrit, së paku autoritetet shqiptare do të duhet të nisnin qof një jet informal për të ditur nëse nga anë shqiptare nuk ka shkelje ligje. Shëba ka investuar prej vitës që të reformoj sistemin e drejsis në Shqipri. Tani është momenti që reforma të tregoj frytet e saj. Synimi ka qenë gjithmonë që njerëzit më të fuqishëm të mos jenë si për ligjit. Nuk ka provë më të mirë për spakun dhe byron hetimeve, sesa se rast kyrës korupcioni që prek edhe sigurin e Amerikës për të dëshmuar pëvarsin si rezultati reformës. Kjo nuk është thirje për të futur në burge di por thirje që organet e drejtsis të sigurohen që ligjë shqiptar nuk është shkelur si u shkelej Amerikan heshtjes të diplomatës Amerikanë në Tiran Juri Kim, bajraktari i përgjigjet me premtimin që shpesh ambasadorja e citon të në daljet e saj publike. Askush nuk duhet të presë që Amerika të vrapoj në basë shkelzve të ligjiton. Ajo ka investuar që Shqipëria të jetë vete zonjë të ndëshkoj korupcionin dhe krimin në vend. Nëse nuk është kërë rasti për të vepruar, atër e kur është, opozita shqiptare të një dyshon se edhe shpadhe në ngrata i shkure ministri Sali Berisha është ndikuar nga nivelli korruptimit në nivellet të tila të larta, apo se jetimi i lobimit nga partia demokratike ka qëni motivuar politikisht. Si mund të egzistoj besimi pa jetime që zbulojnë natyren e plotë të pjesmaris shqiptare në këtë histori? Për më tepër, kjo nuk është tera e parë që shojme dirama në një situatë të tilë.